sot kur po ndahemi. Me nderime e respekt të thellë nga komuniteti shqiptar i New Yorkut, u varrosat dhetari veteran i këtij komuniteti, Muslim Mulesmanaj. Qindra bashkëdhetar morën pjesë në përcjelljen e tij për në banesën e fundit në varrezat në Queens. Në varrim morën pjesë personalitete, diplomatë veprimtarë të komunitetit, si dhe princi Leka i parë me princeshen Elia, që kishin ardhur nga Shqipëria për të dhënë lamtëmirën e fundit zotit Mulesmanaj. Indieri Muslim Mulesmanaj ishte ndër aktivistët më të vjetër të çështjes kombëtare në komunitetin shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I përndjekur nga regjimi komunist, ai emigroi në Shtetet e Bashkuara në vitet e 60-ta, ku u bashkua Lëvizjes Kombëtare Shqiptare, Shoqatës Legaliteti, Federatës Vatra, duke mos e pushuar veprimtarinë e tij kombëtare deri në ditët e fundit. Fokusi i veprimtarisë kombëtare të zotit Mulesmanaj ishte demokratizimi i Shqipërisë dhe çlirimi e pavarësimi i Kosovës. Për veprimtarinë e tij kombëtare, presidenti i Republikës së Shqipërisë Bujar Nishani në vitin 2016 dekoroi zotin Muslim Mulesmanaj me titullin Kalorës i Urdhërit të Skënderbeut me motivacionin në vlerësim të qendresës fisnike e të paepur ndaj përndjekjes së diktaturës, si dhe me mirënjohje për veprimtarinë e tij të shquar atdhetare, kontributin e qëndrueshëm dhe përmbrojtjen e përparimin e çështjes kombëtare. Komuniteti shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do ta kujtojë me respekt dhe dashuri të ndjerin Muslim Mulesmanaj. Për Radio Televizionin 21 nga New Yorku, Halil Mula.